Teatri profesionisti Gjilanit ka dhënë premierën e tretë për vitin 2011. Shfaqja Darka e Rimeve, e shkruar nga Rafet Abasi me regji të Arta Kallabës, është shfaqur për publikun e Gjilanit. Kjo shfaqje trajton një aspekt psiko-filozofik dhe ka për temë një lidhje dashurie. E shohim bashkë materialin përgatitur nga Kora Blecaj. Ndonë se repertori projektuar nuk po mund të realizohet ashtu si shka qeni planifikuar në munges të mjeteve financiare. Me gjitha dhe shfaqe që inskenohen e teatrin profesionist të Gjilanit, ka nivel artistik, thonë drejtuas të këti teatri. Drejtori artistik i teatrit të Gjilanit, Shkelzen Berisha, ka lavdruar shfaqen Darka e Thërrimeve, e shkruar nga Rafet Abazi, me regji të Arta Kallabës. Si që patë edhe vetë, sot dham premierën e shfaqes Darka e Thërrime me autor Rafet Abazin dhe me regji të Arta Kallabës, ku luajnë Avni Shkodra, Safeti Mustafa, Njomza Kaleveshi dhe Gzim Bucoli. Ishte një premierë, një punë e cila po besoj që ja vlejti deri tash, do të ku edhe pam një rezultat mjaft mirë. Besoj që publiku e priti mjaft mirë, është një tekst i cili realisht i dedikohet një gjeneratë më të rejtë publikut, ku unë besoj që kjo shfaqje do të ketë mjaft publik në tarë. Humbësit kanë një nevojë të përhershme që të zbukurojnë gjërat. Kur i humbat gjërat e rëndësishme, fillova të zbukurojmë cilat që më mbetën. Fillova të mbledh të gjitha thërrimet, por as edhe më ngjitsen më të fortë në botë nuk mund të bësh asgjë me thërrimet. Kështu shkruan në dramën e tij autori i shfaqjes Rafet Abazi. Përmes këtyre fjalëve ai tenton që zbërthej konceptin ideo-artistik ndër të tjera tendencën filozofike të dramës. Si e veçantë, veçanërisht për autorin, kur shef premierën dhe veçanërisht kur shef se shfaqja është punuar me të njëjtin intensitet edhe temperaturë, cilën ai flas për temperaturën emocionale, cilën ai vetë ka shkruar. Urime e teatrit Gjilanit dhe një falënderim i veçantë parazgjetësh drejtorisë dhe regjisorës Arta Kallaba, të cilët kishin besim te kjo vepër ime dhe shpresoj që kjo vepër do vazhdojë të ketë jetën e vet në skenën e teatrit Gjilani. Regjisorja e shfaqjes Arta Kallaba tha se ndihet e lumtur që i është dhënë rasti dhe besimi për të realizuar një shfaqje në teatrin e Gjilanit. Ajo po ashtu thot se sfit për të ka qenë edhe inskenimi një drame kombëtare. Sipas saj, drama ndërtohet mbi fatin e dy personazheve, Leo, të cilin e luan aktori Avni Shkodra, dhe Linda, të cilin e luan aktoria Safete Mustafa Baftiu, e cila loj manifestohet me një loj pasionësh, ku brenda personazheve vrejnë dy ekstreme, urrejtjen dhe dashurinë e tepruar mes veti. Shprehti parë i imi në teatrin e Gjilanit dhe kom pas kënaqësinë të punoj në vendin tim. Jam dorë shumë e kënaqur me ekipin, ndoshta nuk e kom prit të kem një bashkëpunim kaq të mirë, po kjo fatmirësisht ndodhi dhe jam shumë e befasume. E kënaqur me shfaqjen, nuk di sa kisha shumë me thon, jam e kënaqur do të thot me punën që e kemi bërë me gjitha, po për të tjerat unë nuk mund të flas, do të thot publiku është ai i cili e vlerëson më së miri. Po sho fjalë pozitive, po nuk di tash, na morët ban momentin kur nuk i ndëgjova gjithë çka than, po disa komente që i dhan ishin pozitive. Dhe jam e kënaqur. Në fund fundit nuk pat një defekt, një problem që mund ndodh shpeshherë në teatr, ndonjë problem teknik, ajo nuk ndodhi dhe kështu që për të tjera do ta vlerësoj publiku. Dy aktorët që luan rolet kryesore, Avni Shkodra dhe Safete Mustafa Baftiu, thonë se rolet që ata luajnë kanë qenë komplekse. Si pas tyre është dashur shumë punë për ndërtuar këto personazhe. Emri i personazhit ka qenë Linda. Si personazh është me peshë, është i rond për me kap, qoftë edhe si punë, si proces i punës, se jo ma si publik. Po, besoj që ja dëllëm, tu i pa reagimet e publikut ose komentet, shfaqja besoj që ja arriti ato që kemi pretendu në prej fillimit. Shfaqja një pas vështirë? Vështirë, ka qene vështirë. Vetë teksti është një, vetë tema është jo reale, jo
Po, ndërkohë që na kemi dashur me kthyn në realitet gjithçka, çdo lojë, çdo skenë kemi kthyn në lojë reale. Na kemi pas fatin që kemi punuar dhe kemi bashkëpunuar edhe me autorin që ai e ka shkruar këtë dram prej jetës vet dhe na ka dhënë informata të sakta, edhe kur ki informata të sakta apo din tani është shumë lehtë me lujt se din çka po lypet sakta dhe veç e thu. Po të njëjtën kohë dhe Arta është regjisore e suksesshme, e dëshmuar edhe po ashtu e ka menaxhu mirë projektin. Sonde për shembull premier ka pas edhe libra të botume, broshura përveç punës të shfaqjes që kemi bashkëpunuar shumë mirë në regji, edhe i ka ajo do targeta po ashtu edhe teatri me çu shfaqjen për festivale. Shfaqja Darka e Thërrimeve do të jetë në repertor të rregull të teatrit profesionist të Gjilanit. Dhe po kalojmë për